Vjen po thuaj se çdo ditë në bibliotekën Hivzi Sulejmani në kryeqytet. Por në ditët e provimeve të afatit të janarit nuk mund të gjej kurdo vend të lirë në sallat e leximit. Më janë ora 10 të mbushët, edhe ju duhet me kthys edhe kanë bërë masat 70% me punu bibliotekat që kanë dikush shumë keq mas nei për studentat që kanë dashme mësu, por nuk kanë mujtë me ardhë prej mëngjesit. Masat për parandalimin e koronavirusit lejojnë që vetëm 50% e tyre të shfrytëzohen. Objekti që ndonë se u zgjerua për 20% të hapsirës dhe ka vend për 300 lexues, por që për shkak të pandemisë lejohen vetëm 150, po del të jetë i pamjaftueshëm krahas kërkesave. Kërkesat ishin jashtëzakonisht të mëdha, si duket janë edhe afatet e provimeve, dhe po besoj që duke i respektuar edhe ato pak detyra që ne kanë dhënë, do të shkon puna mirë. Pamundësia e përdorimit të krejt hapsirës po u nxjerr të lashe edhe lexuesve. Prap nuk është e mjaftueshme për studentët, sepse e dim që është fazë në cilën bibliotekat patjetër që duhen për shkak të provimeve dhe po besoj që për gjithë studentët ka qenë problem. Biblioteka është e hapur nga e hëna në të premte nga ora 8 e mëngjesi deri në 7 të mbrëmjes, ndërka është të shtunën nga ora 8 e mëngjesi deri në 1 të pasdites.